men sabe sire. I kam 12 vjet. Unë jetoj në Slatinë dhe Voshtres. Kur ka fillu që kjo dashnia për motorin, një gra motorin? Kjo dashnia ka fillu me Bobin, Bobi Pore. Tani onë qështu, onë të fillu të e po Bobin, edhe thash të prevej edhe onë. Tani e kom dini ma tërë 50 kubik, e qato e kom orë, me qato ju mësu ka gjashën. Ta është qëfar motori ki? Ta është e kam motorin 125 kubik, e OCI. A i nje shumë mirë motorat? Po, shumë. Karo me i po në për video, a karo kështu me i po live? Live edhe në video. Që sa vjetë të igra motorit? Unë igrahoj që 5 vjetë motorit. Ka del një gra, se rrugët në dalë ka kjera, është rëzik? Unë e dalë bjeshve dikon që nuk ka kjera shumë. Dalë që shtu i plevojnë maturat, bojnë gora. Me kënë dalë mas shumë të? Mas shumë të dalë me shukë. Edhe ata i kanë 4 matura, 4 shukë i kanë. Edhe dojnë në bashkë bjeshve. A ke marrë në jetë pjesë në minaj gara, ose a dënë me marrë pjesë? Du me marrë pjesë, një gorë kështu me 4 rruqa, du me marrë pjesë. Prindë kur të shojnë që denë me më të qartonë? A tutën me qartonë me shkullë ljarë dëse? Më thonë mësë me shku edhe shumë ljarë, se edhe po kokire, edhe policia, së po më nëpë. Sa ma mira? Ok, pa ndiri që më në sartë.